Atë po të ndoj me shpjegu, Serbia nuk është e gatshme që të hyjë në një luftë klasike me Kosovën për shkak se do t'i duhet të përballej me NATO-n, me cilën e ka provu në vitin 1999 dhe nuk e ka dalë dhe e din që sot NATO-ja është më e organizuar dhe më e vetëdijshme dhe më sy hapur për shkak të konfliktit Rusi-Ukrainë dhe e din që një tentim i Serbisë për të nxit një konflikt me Kosovën ose me Bosnën nuk është e Serbisë, po është e Rusisë, e cila po tenton të shkoqit vëmendjen nga zhvillimet globale, qoftë NATO-s, qoftë SHBA-ve dhe po tenton me e kthy tytën e zjarrit në rajonin e Ballkanit Perëndimor, nga çka do të kishim shumë pasoja, jo vetëm ne si Kosovë, jo vetëm Bosnia Hercegovina, por do të kishte pasoja edhe më të gjona në rajonin e Ballkanit, por ndoshta edhe në pjesën e Evropës e juglindore në tërësi.